Marijuana në vendin ton përveç se nga adoleshentët, po qarkullon edhe në mosha më të vogla. Po ulet mosha e përdorimit të marijuanës. Kemi pas raste të izoluara, nuk po them, pa raste sporadike te klasat e nënta po. Po jo se është trend. Por tek këtu ka raste të izoluara të cilët kërkojnë asistencë mjekësore nën praninë e familjes. Ekspertja e abuzimit me substancat në Institutin e Shëndetit Publik thotë se përdorimi i marijuanës nga adoleshentët rrezikon shëndetin mendor dhe pasojat janë të pakthyeshme. Sepse pikërisht ajo pjesë e trurit që është përgjegjëse për sjelljet vetkontrolluese, është ende në zhvillim e sipër. Ajo që ndodh është që pikërisht këto pjesë që janë ende në zhvillim dëmtohen nga përdorimi i substancave. Mund të ketë pasoja të parikuperueshme. Njerëzit që përdorin marijuanë kanë më shumë gjasa të zhvillojnë psikozë të përkohshme, kanë shtrembërim të realitetit, halucinacione dhe paranojë. Adoleshentët mund të paraqiten në urgjencën e psikiatrisë me shenja të një psikoze, halucinacione, mendime jo reale, paranoja që ne i themi. Por kjo mund të jetë për shkak të substancës, në efektin e substancës, intoksikimit të substancës që më pas normalisht ato largohen. Ekspertja thekson se lidhja marijuanës me skizofrenin është më e fort tek personat që e fillojnë herët përdorimin dhe në mënyrë të shpesht. Parandalimi përmes informimit dhe edukimit si dhe vendosja e korridoreve kontrolluese në përshkolla shihen nga ekspertët si mjete efikase të zvoglimit të fenomenit.